Zoti Kurti, kur ka projektu agendën vetën politike, e ka pas pukur shumë projektu një agendë në fatë gjate. Aja ka ndërtu blofin e vetë politik. Pra në qofë se dikush ka lujt bigjaz, shumë të rëzik shumë politik, është vetë Zoti Kurti. Dhe kjo, nuk po thom jo mi bindu, po kjo do të rezultat me 7 qëshorë. Për shkak se është e pa falshme, për një subjekt politik që merë besim prej 51% të populatës të Kosovës që i bjen rrëdhëmisht 60% shqiptarëve të Kosovës, dhe që në ulset kuvendit i ka 66 deputet, dhe mundohet që ta vë në presion opozitën e cila nuk ka dashur me shku në zgjedhje, e thon me përgjegjësinë e plot fjalës se ai ka ditë këtë hipotezë. Nuk ka qenë hipotezë, ka qenë informacion. Për shkak se ne kur kem dalë mbrapa me fol si deputet, na gjithë kem thonë s'po dojmë me shku në zgjedhje. Askush nuk ka dashur në këtë rast Aleanca, se unë këtu e përfaqësoj Aleancën. Na s'kem pik faje. Cili është faji jo, neve nuk na ka thirr. Jo, ishini, as faja, as bërgjë nuk keni. Na nuk kem, na qytetarit Kosovës nuk i kem. As hak, as hilet këtë temë. Pra nuk i kem as bërgjë, as nuk jemi shkaktar. Bile, e thome përgjësit plot, veç pak në qofë se të kishë ditë musil, Zoti Kurti, me Zotin Haradinaj, në këtë temë, dhe me sqaru, do më thonë. Qa në kupton me ditë musil mirë me Zotin? Ditë musil, po sillet e tina janë bukfalesht Zoti Kurti ka arrit në një stad ku ai do të thotë demokracinë, se na nuk jem armiqtë e me vete. Në demokraci ka profile politike, të majta, djatha, parti politike që në kuvend. Ai ka arrit në atë mos, do të thonë që ta ofendoj secilin subjekt politik parlamentar. E ka ofendu Partinë Demokratike të Kosovës kur e ka ftu një me një. E ka ofendu kur në asnjë moment nuk i ka dërgu letër. Zoti Hamza i ka kërku letër. A ke mundësi ma çu një letër çka po don? Jo i ka shkruar në WhatsApp. Zoti Lumir Abixhikut njëjtën kohë e ka ofendu ka na i kem na vyn 86. U takoj ke me to, para me u takoj ke me një me një. Këtu është ka është gabimi fundamental i Zotit Hamza dhe Zotit Lumir Abixhikut. Takimet një me një, për mu, janë gabimi jashtëzakonshëm. Kur unë nuk e kisha miratu një takim një me një të Albin Kurti dhe Ramosh Haradinaj, se në kryetari partisë dhe shefi grupit. Për shkak se nuk ekziston në politika publike në përcaktimin e një kursit të ndërtimit të një marrëveshje politike. Takimi një me një. Takimi një me një është për najtë dëllëverë. Takimi një me një është diçka që është e msheft. Takimi një me një ka të bëj me fol kundër dikujt. Takimi për një marrëveshje politike dhe ndërtimin e një koncepti politik që do të rrjedhimisht do të sjellte para qytetarëve të Kosovës një president unifikues, respektivisht konsensual, nënkupton që ulet, ekziston një njëri që merr shënime dhe ekziston njëri dyti i partisë ose sekretari përgjithshëm i partisë në mënyrë që kjo të raportohet. Çka është raportuar, çka kanë thonë ndaras Zoti Kurti edhe Zoti Hamza dhe Zoti Abixhikut. Kjo kanë qenë edhe taktika atyne. Ata manin takim që po thu jeka jek, s'kish kur gjo prej asoj punë, nuk lejoshin media, të dhe në fund dilnin para kamerave dhe kalzonin paka shumë kretë që ka donin me kalzun atë punë. Jo, problemi është... Edhe nisni një orë tek spekulime. Jo, leart, problemi është edhe më i madh. Problemi është që ti kur i ndëgjojshe të dy persona që ishin takim, nuk e dishe a jenë kont njëjtin takim. Njëri fliste ndryshe, tjetri ndryshe. Dhe a çka boni Kurti? Kurti e ndërtoi një proces gjoja se të konsultimit para prak, po që në esencë nuk ka pas konsultim për një marrëveshje politike. Ka qenë një spektakël publik me qëllime politike. Pra në spektakli ka qenë publik me një qëllim politik për mos me ardhërit e një amën konsensuar. Qysh ish do është mu duk ftesa edhe